Të dashur miq, atë kemi sërish së bashku dhe tema e sotme është kanceri i gjirit. Do flasim për diagnostikimin, trajtimin dhe të gjitha informacionet e tjera të cilat janë të nevojshme për të ditur se cili prej nesh rreth kësaj gjendjeje. Për të folur për kancerin e gjirit, ne kemi një onkolog, kuptohet për këtë temë kaq specifike dhe onkologu jon sot është doktor Ilir Kurtishi. Faleminderit që jeni pjesë e emisionit tonë sot. Një falënderim shumë i veçantë që keni marrë rrugën nga Kosova për të qenë pjesë e emisionit dhe për të ndarë sa më shumë informacione me të gjithë shikuesit tanë janë apo nuk janë pacient. Është kënaqësi dhe kam pranuar fesën mirë dhe shpresojmë që të kalojmë dhe të japim disa informata domosdoshme për këtë sëmundje. Ma merr mendja se do e realizojmë këtë. Unë që në fillim kur e prezantova temën, thash se do flasim për kancerin e gjirit në përgjithësi, për diagnostikimin, trajtimin dhe shumë gjëra të tjera. Por le ta fillojmë nga baza. Çfarë është një kancer? Çfarë është një kancer i gjirit më specifikisht? Atër një sëmundje malinje e gjirit ose një kancer është një sëmundje e cila fillon nga një qelizë e cila ka psu një mutacion dhe e cila ka tendencë që të shumëzohet të rritet dhe nëse nuk diagnostikohet me kohë dhe nëse nuk merren masat dhe hapat korrekt të trajtimit të saj, ajo pastaj mund të kalojë nga një vend i origjinës nga gjiri në organet tjera të largta dhe të shkaktoj dëmtime të organizmit dhe të përfundojmë në fund me një fatalitet. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme që kjo sëmundje të zbulohet herët, të diagnostikohet herët, kur edhe mënyra dhe trajtimi i sëmundjes është më i suksesshëm dhe benefiti i pacientit në trajtim është shumë më i madh. Ne jemi në muajin tetor. Dhe pikërisht ky muaj ka në fokus ndërgjegjësimin dhe vetëdijsimin ndaj kësaj sëmundjeje. Sa mendoni se janë njerëzit të vetëdijshëm për këtë sëmundje, por jo vetëm, edhe për gjendje të ndryshme të tjera patologjike? Po, gjatë muajit tetor, meqense ka disa vite që muaji tetor, po qysh viteve 1990, ndoshta më herët, nga vendet e ndryshme të Evropës, sidomos në Amerikë, janë grupu dhe shoqata të ndryshme, njerëz vullnetit mirë, shoqëria civile kanë ngrit një alarm dhe janë grumbullu që të ngrejnë fonde dhe kanë ngrit alarmin se sëmundjet malinje të gjirit janë ato të cilët më shumti në numër atakojnë do të femrat dhe njëjtën kohë edhe pasojat nga këto sëmundje është më madhe. Atëherë janë grupu që të grumbullojnë fonde dhe të rrisin ndërgjegjësimin vetëdijen, por jo vetëm, por të bëhet edhe më shumë në zbulimin e shkaktarëve, në prevenimin e sëmundjes, diagnostikimin e herët, në trajtimin e sëmundjes dhe në fund edhe në shërimin nëse është ajo e zbuluar herët ose diagnostikuar në stadin 0 apo 1, kur edhe sëmundja pra mund të jetë edhe e trajtueshme dhe shërueshme mbi 95 deri 98% raste. Andaj muaji tetor tregon një mobilizim më të madh në gjithë shoqëritë botërore pa çdo vendet, edhe këto edhe në Ballkan, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni kështu me radhë, edhe vende tjera fqinje dhe do të organizohen institucionet relevante, shoqëria civile dhe do të organizata të cilat merren me ndërgjegjësim dhe luftim ose parandalimin e këtyre sëmundjeve malinje të gjirit dhe mbartin informacione të ndryshme nëpërmjet mediave, nëpërmjet organizimit të tubimeve të ndryshme, në grupe të ndryshme të shoqërisë, në mënyrë që të bëhet sa më shumë dhe të bëjnë femrat e një moshe të caktuar të bëjnë kontrolla më të shpeshta, në mënyrë që sëmundja të zbulohet herët. Andaj është shumë e rëndësishme kjo që kontrollat të bëhen nga mosha 40 vjeçare, në mënyrë që një femër e cila mund të ketë ndonjë ndryshim, por të cilën nuk e vren për momentin, por mund të jetë prezent aty me një diagnostikim ose me një imazheri të thjeshtë dhe një ultrazë, ajo mund të zbulohet të shifet se çfarë po ndodh me të dhe pastaj të trajtohet në mënyrën më të mjaftueshme. Mund të themi se ka ndërgjegjësim edhe në Kosovë, edhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut, edhe në Shqipëri e kështu me radhë, fakti që numri i këtyre rasteve të cilët zbulohen herët, pra kalon shifrat e 50%, dhe kjo është një gjë shumë e mirë, në mënyrë që sëmundja pra të trajtohet sa më korrekt dhe më mirë. Përmendet dy gjëra në të cilat do doja që të ndalesha. Një fakt të cilin ju e thatë është se çdo grua mbi moshën 40 vjeçare duhet që ta bëjë një kontroll, ka apo jo simptoma. Po në qoftë se një grua që është në moshë më të hershme
shumë më të hershme se 40, le themi 25, që ndoshta ka ndonjë frikë, mendon se është e predispozuar, ka ndonjë shqetësim. A mendoni se edhe kjo një kohë e mirë për të bërë kontrolle të ndryshme të xhirit? Po, ajo varet edhe prej anamnezës familjare pozitive, do të personat ose femrat të cilët kanë anamnezë familjare pozitive, pra kanë ndonjë antar të smur me smundje malinje të xhirit apo organeve gjinitale, vezoreve, apo ndonjë organi tjetër, rekomandohet që qysh nga mosha 20 vjeçare të bëjnë 25 vjeçare vetë kontroll të xhirit, pra një herë në javë, një herë në muaj, një femër të ekzaminoj xhirin vetë në banjo, do të para se të pastrohet ose mbasi të pastrohet, edhe të palpoj xhirin, ta shef në pasqyrë, sa mos ka ndonjë deformitet apo ndonjë ndryshim i cili nuk është normal apo nuk ka qenë prezent më herët, dhe pastaj atë ta shef, ta diagnostikoj edhe më mirë apo të vazhdoj te mjeku dhe të përcjellet me kontrolla të rregullta. Pra te femrat e reja, të cilët kanë anamnezë familjare, rekomandohet që të bëhet një vetë kontroll i xhirit më i shpesh dhe pastaj sipas nevojës të lajmërohet edhe te mjeku dhe të vazhdojmë me kontrollat rutinë. Sot në botë ka edhe metoda testuese gjenetike, që ne i quajmë testing screening, BRCA screening ose genetik, me të cilën ne, të ato femrat të cilët kanë anamnezë familjare, mund të shohim me këto analiza gjenetike se a kanë ato atë gjenin, që është BRCA1, BRCA2, i cili ka psu ndonjë mutacion, dhe a janë të predisponuara që të ardhmen ose kur të plakën të kenë formacione jo të rregullta apo smundje malinje në gjith dhe vezore, dhe kjo është shumë e rëndësishme që në rast të caktuar të ekzaminohen dhe të bëhen edhe këto testime, për ndryshe te femrat të cilët nuk kanë anamnezë familjare ose nuk kanë faktorë tjerë të riskut, rekomandohet që vetë kontrolli i xhirit të fillojë të bëhet sa më herët që mundet, qysh nga mosha 20-25 vjeçare ose te femrat të cilat lindin më herët, të kenë një kontroll rutinore, sidomos edhe ato femrat të cilët kanë gjih pak më dens, më të mëdhenj, të kenë kontroll, të kenë kujdes, të ekzaminojnë vetë dhe pastaj nëse vrejnë ndonjë ndryshim të lajmërohen te mjeku. Kështu që nga kjo se çfarë thatë deri tani mund të përfundojmë sa i përket faktorit gjenetik, se jo domosdoshmërisht është e trashëgueshme, por mund të jetë. Po. Kështu që duhet të kemi parasysh ato gra dhe vajza të cilat kanë një anamnezë pozitive, siç e quajtur. Pra kanë një person një familjen e tyre i cili ka pasur një sëmundje të tillë. Do të smundjet malinje të xhirit në përgjithësi mund të lajmërohen pas një faktor prezent, qoftë jashtëm apo qoftë brendshëm. Do të ne mund të kemi një jetë shëndetshme, të mos ekspozohemi faktorët të ambientit jashtëm, të cilët mund të kenë ndikim në shfaqjen e smundjeve malinje, apo mos kemi faktorët brendshëm gjenetik, të cilët mund të na nxisin ose mund nxisin disa nga qelizat tona të shfaqen këto smundje, por kjo smundje të lajmërohet edhe në ato raste. Pra, nëse 90% raste ne mos kemi asnjë nga këta faktorë dhe prapë fillojmë smundje malinje, por të ata që kanë predispozita ose bazë familjare gjenetike pozitive në këtë rast, mund kjo smundje të lidhet me faktorin gjenetik, i cili faktor gjenetik ndërvepron me faktorët e jashtëm dhe smundjet pastaj bëhen prezente dhe smundjet pastaj mund të zhvillohen dhe të përparojnë më tutje. Por për këtë arsye ne rekomandojmë që nga mosha 40 vjeçare në vendet e zhvilluara ku ka program nacional të screeningut bëhen screeningi nacional ose depistimi nacional, kur obligohen me rregullat fuqi të cilat janë në një shtet që një femër e moshës 40-45 vjeçare të bëjë një herë në vit një mamografi dhe një ultrazot të xhirit, dhe pastaj çdo një vit ose çdo 2 vit deri në moshën 50 vjeçare, në mënyrë që smundjet të zbulohen herët. Kjo nuk do të thotë që nëse ne bëjmë një mamografi dhe nëse me mamografi nuk gjejmë kur gjë në gjin, ne jemi të liruar dhe nuk fitojmë smundje. Por nëse bëjmë vitin tjetër prap një mamografi dhe nëse gjatë kësaj periudhe mund të lajmërohet ndonjë ndryshim në gjin, ne këtë ndryshim që potencialisht mund të jetë smundje malinje, mund ta identifikojmë stadin 0 ose stadin 1, kur smundja nuk kalon më shumë se disa milimetra, kur dhe trajtimi bëhet shumë më i lehtë dhe më i mirë, më i suksesshëm dhe më benefit për vetë pacientin. Pse kanë gratë kaq shumë frikë nga mamografia? Kur përmendet si term, thonë, okay, meqense mjeku ma sugjeroi që duhet ta bëj, me siguri kam diçka. Po, kjo është e vërtetë, sidomos në vendet tona, aty ku dominojnë, gravidojnë, do të shumicën e popullatës sonë këto treva, që është një edukim jo i mjaftueshëm shëndetësor,
dhe ku nuk kanë informacione dura, ku mbizotrojnë akoma bestytnit, edhe kur njerëz do të hezitojnë të shkojnë te mjeku, gjë që nuk duhet të jetë e tillë dhe nuk duhet të kenë frikë nga mjeku, por duhet të bëjnë kontrolla rutinore, është domosdoshme, është obligative për shëndetin tonë të kemi dot një kontroll më të mirë, një vëdësim më të madh në mënyrë që do të smundjet malinje në këtë rast kur flasim, por smundjet tjera të organizmit tonë të mos neglizhohen dhe të mos lajmërohemi atëherë kur smundja merr hovë dhe atëherë kur nuk kemi mundësi që ne vetvetiu ose mendimin e njerëzve laik të bëjmë zgjidhjen e këtyre problemeve, por duhet të mbajmë një kontroll të mjekus, të personi adekuat, në këtë rast mjeku familjar specialist, i cili jep udhëzimet dhe jep rekomandimet dhe bën trajtimet e duhura dhe korrekte në kohë, në mënyrë që qytetari dhe pacienti të jetë më benefit në kuptim të trajtimit të smundjes. Pra nuk duhet të ekzistojnë besytnit, por nëse ne vrejmë një ndryshim, sidomos femrat, nanat, motrat tona, duhet të lajmërohen te mjeku me njerë, po jo vetëm atëherë, por edhe nëse rekomandohet nga mjeku, dhe nëse kanë moshën 40 vjeçare, dhe nëse ose ka dikush moshën sot është mbi 40 vjet, dhe asnjëherë nuk ka bërë mamografi, ne ju inkurajojmë që të fillojnë dhe të bëjnë menjëherë, dhe qysh nesër, qysh pas nesër, jo vetëm muajin tetor, por nuk ka rregull, do të mund bëhet secilën ditë krejt vitit, pra krejt vitit kalendarik. Dhe mos ta kujtojmë këtë në tetor, sepse smundja nuk zhvillohet në një muaj, por zhvillohet gjatë gjithë jetës sonë çdo ditë, edhe ne të bëjmë më të mirën e mundshme që këto smundje të i fusim në kontroll, ashtu siç ndodh edhe në vendet e Bashkimit Evropian ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur dhe vendet në zhvillim me një ekonomi të zhvilluar, kur smundjet malinje zbulohen përgjithësi herët, sidomos xhirit, meqense ka një rregull më të fuqishëm atje dhe jo vetëm që zbulohen herët, por trajtohen edhe më mirë dhe mbijetesa ndaj kësaj smundje është më e madhe. A është mamografia metoda diagnostike më saktë, më e mirë, ose cilat janë edhe ato metodat e tjera? Po, mamografia nga të cilat duhet të përmendim se nuk duhet që të ketë askush frikë, se janë kontrolla rutinë dhe nuk ka asgjë për të frikësuar. Mamografia është një metodë imazherike radiologjike, gjatë cilës do të vendoset xhiri në një aparat, shtypet pak dhe ekzaminohet do të xhiri dhe nën sqetulla, dhe është metodë shumë e thjeshtë, shumë e mirë, jo invazive, mund të jetë pak, mund të shkaktojë një diskomfort e xhiri femrës, po me një benefit shumë të madh në kuptim të zbulimit të hershëm smundjes. Përpos kësaj kemi edhe metoda tjera, siç është ultrazëri i xhirit, që mund të jetë metodë e cila i paraprin mamografisë, do të pas një ekzaminimi me ultrazër mund të vazhdojmë me mamografi, por në asnjë mënyrë nëse nuk e zaventson do të ultrazëri mamografin, po gjithsesi duhet të bëhet edhe mamografia, meqense aty mund vrejmë disa ndryshime jo specifike, të cilat nuk mund vrejnë me ultrazë, dhe ka metoda edhe më të avancuara, siç është ajo rezonanca e xhirit, apo në raste të caktuara të bëjmë ekzaminime edhe më të sofistikuar të krejt trupit tonë, siç quhet PET-CT, dhe ne të marrim imazhet e duhura dhe kontrollën ose ekzaminimin radiologjik korrekt me interpretim që ka rëndësi shumë të madhe në këtë kuptim. Pra jo vetëm të bëhet një mamografi, po të bëhet në mënyrën më të mirë të mundshme, në mënyrë korrekte dhe pastaj të interpretohet në mënyrën më të mirë të mundshme, pra korrekte dhe të mos neglizhohet ose ndonjëherë nga ndonjë pakujdesi, në një ndryshim i cili mund të jetë fillestar të nën klasifikohet ose të nën stadifikohet dhe të mendohet që është një ndryshim i zakonshëm rutinë ose një formë jo normale për zhvillimin e xhirit dhe ai të mos anashkalohet, por të vazhdohet të jetë me kontroll, të lexohet mirë ajo nëse ka nevojë të bëhen edhe ekzaminime të tjera shtesë, në mënyrë që gjithmonë ta zgjejmë smundjen sa më herët, sepse kjo do të thotë jetë, do të thotë mbijetesë ndaj smundjes, do të thotë njeriu, femra e cila zbulon kancerin e xhirit stadin 0 dhe 1, llogaritet që shërohet gati komplet pas një trajtimi të korrekt smundjes, dhe kjo nuk është pak, kjo është një jetë e shpëtuar, është një barë më e vogël pastaj për trajtimin invaziv nga shoqëria, nga shteti, dhe në këtë mënyrë do të kursehen gjitha resurset tjera të cilët duhet të shfrytëzohen për trajtimin e këtyre smundjeve të cilët edhe kanë kosto shumë të lartë në trajtim. A doja të ndalesha tek një pjesë të cilën ju e përmendët disa herë, sa i përket edhe vetë kontrollimit, përpara se të vijë puna deri tek mamografia apo dhe metodat e tjera diagnostifikuese. Të bëhet kontrolli vetë, do të thënë nga vetë gruaja me palpim të xhirit.
A është domosdoshmërisht çdo ndryshim fizik i xhirit i lidhur me një tumor, me një kancer të xhirit? Normalisht që jo, do thotë duhet të shifet ajo me një kontroll pastaj nëse ka nevojë më të detajuar, po normalisht secili person e din trupin e vet, më është mirë ta shikoj një herë në muaj, një herë në 2 muaj, të shef nëse lajmërohet ndonjë ndryshim jo i zakonshëm, i cili nuk ka qenë prezent. Këtë rast po flasim për xhirin, po mund të jetë ndonjë ndryshim tjetër, mund vrejmë ndonjë ndryshim të një formacioni në lëkurë, një nodusi apo një shenje në lëkurë, ne që i themi benga nëpër lëkurë, ose të cilët ndrojnë ngjyrën, ndrojnë formën, apo çfarë do të ndryshimi tjetër që nuk ka qenë prezent, po është lajmëruar në lëkurë ose në trupin tonë, duhet të ekzaminohet në mënyrë detaje dhe të shifet se çfarë është. Pra nëse ne vrejmë ndonjë informacion në gjim, mund të jenë ndryshime benigni të xhirit. Pra ndryshime benigni ne llogarisim formacionet të cilët rriten për shkak të ndryshimeve hormonale që ndodhin në trupin e femrës, ose ndryshimeve tjera që mund të ketë, ose mund të kemi ndonjëherë ndonjë lëndim i cili shoqërohet me një ndrydhje të xhirit, nëse lëndohet xhiri kështu me radhë. Dhe në asnjë mënyrë që çfarë do ndryshimi që lajmërohet në xhir mund të jetë tumor malin, por ajo duhet të vërtetohet dhe duhet të ekzaminohet. Dhe vetëm atëherë kur diagnoza histopatologjike del për një ndryshim ose konfirmohet me biopsi, atëherë mund të themi se bëjmë për smundje, bëhet fjalë për smundje malinje, e cila pastaj kërkon një trajtim korrekt. I përmendet dhe tani malinje, benigne dhe përmendet gjithmonë kur bëhet fjalë për kanceret. Cili është dallimi? Çfarë i dallon nga njëra tjetra? Kur flasim, kur themi kancer, mendohet për smundje malinje. Nuk ka kancer që është benign, po është kanceret janë smundje malinje. Dhe në momentin kur ne marrim diagnozën se kemi kancer, atëherë bëhet fjalë për smundje malinje. Kur themi se kemi tumore, atëherë tumorët në trupin tonë i dajmë 2 grupe, tumore benigne dhe tumore malinje. Tumorët benigne janë ndryshime të cilat rriten por nuk e rrezikojnë shëndetin tonë dhe nuk shpërndahen në trupin tonë. Po janë ndryshime të cilat kanë një rritje jo normale të kufizuar dhe mbesin aty. Për shembull, të tilla janë ndryshimet nevusët në për trupin tonë, e thashë më herë bengat, të cilët nuk ndrojnë ngjyrë ose ndonjë lipom, ndonjë polip në organet e brendshme të trupit tonë, qoftë në fyt, qoftë në zor trash, në organet gjenitale të femrës apo organe tjera kavitare. Dhe në këto pra, kur themi tumore benigne, mendohet tumore në popull i thënë tumore të mira, tumore gabimisht mendohet mashkullore, por do të janë tumore të cilët... Dhe malinjet janë gjithmonë femrore. Ne do të kur flasim, po, tumorët benigni janë ato cilët nuk e rrezikojnë shëndetin dhe njeriu jeton me to gjatë gjithë kohës, pra nuk shkaktojnë pasoja të organizmit, po ndonjë tumor benign i cili ka rritje të pakontrolluar dhe bën shtypje të organeve përreth dhe mund të kompromitoj funksionin normal të atij organi, qoftë nëpërmjet kompromitimit të enëve të gjakut apo fije nervore. Dhe kaq kur themi janë tumore malinje, ato janë terma profesional që ne i përdorim, mendohet për kancer, dhe kanceri vetë fjala rrjedh nga greqishtja, kur një formacion i cili si një gafore e cila shpërndahet pastaj dhe dëmton, rrezikon shëndetin ton duke dëmtuar indet e nikoqirit, pra të atij personi i cili ka këtë smundje, e cila pastaj duke mos u ndalur fare kontrollohet dhe bën shfrytëzimin e gjitha resurseve energjetike të qelizave të shëndosha dhe rritet shumëzohet në kurriz të dëmtimit të organizmit të shëndoshëm. Doktor, që në fillim e përmendet se kanceri i ngjyrit është shumë i shpeshtë tek femrat, por kjo nuk e mohon që edhe meshkujt mund të preken. Sa të shpeshta janë rastet e meshkujve me kancer të ngjyrit? Do të në 100 femra me kancer i bie që do të jetë një mashkull, dhe do të është 99% smundjet maline të ngjyrit janë te femrat, vetëm 1% te meshkujt, dhe këto te meshkujt për fatin e keq tonë është zakonisht zbulohen vonë. Dhe smundja fakti që smundja neglizhohet nga ana e një mashkull i burri, i cili shenjat të cilat i lajmëron tenton të i maskoj, të i trajtoj vetë apo të i neglizhoj, dhe të mos lajmërohet me kohë të mjeku, dhe pastaj kur ato ndryshime bën shumë të theksuara dhe të cilat rrezikojnë funksionin normal të ose aktivitetin e vetë personit, atëherë ato pastaj ai person kërkon një
ndihmë, kërkon një ekzaminim dhe vërtetohet që mund të kemi smundje malinje të xhirit. Janë të rralla, zakonisht zbulohen në stadin e 2-3, por edhe më vonë, dhe kanë një trajtim të njëjtë, sigurisht te femrat, por numri është i vogël, i kufizuar, por prapë kjo nuk do të thotë që nuk smuhen edhe meshkujt. Edhe gjatë muajit tetor, mendohet që java e fundit, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, java e fundit e tetorit llogaritet si muaji i ndërgjegjësimit për kancerin e xhirit të meshkujt, dhe bën apele, jepen informata që edhe meshkujt të cilët kanë këto ndryshime, meshkujt të cilët për shkak të konstruktit vetë fizik, ta mos neglizhojnë çfarë do ndryshimi që lajmërohet në gjip, por të lajmërohen te mjeku me njëherë, e sidomos të ata të cilët ose në rutinë vrejnë ndonjë informacion, ose të ata të cilët kanë ndonjë predispozit familjare për ndonjë smundje tjetër të organizmit smundje malinje, pra të bëjnë një ultrazë, dhe ajo është më minimalja, më jo invazivja, e cila mund shese ky gjy i mashkullit i cili ka fillu me psu disa ndryshime, ato ndryshime janë traumatike, inflamatore, apo janë diçka të cilat duhet të testohen dhe të ekzaminohen në mënyrë më detaje. A ka simptoma atipike të cilat shfaqen përgjatë kancerit të xhirit? Simptomat atipike mund të lidhen me sindrom paraneoplastike, pra lidhen me disa substanca të cilët qelizat kanceroze mund t'i prodhojnë dhe t'i derdhin në gjak, dhe pastaj ato të kompromitojnë ose të çrregullojnë funksionet fiziologjike të trupit tonë, qoftë në sistemin digestiv, sistemin urinar, respirator ose kardiovaskular, apo edhe sistemin nervor, dhe të kenë do disa ndryshime të parametrave laboratorik të këta persona, ose të çrregullimeve tjera hormonale, pra, dhe të këto t'i paraprin kësaj smundje, edhe pse nuk janë shumë tipike për smundjet e xhirit, po janë tipike për disa tumore tjerë solid, po prapë edhe ato duhet të mos neglizhohen. Meqense smundja si e tillë, çfarë është smundjet malinje të xhirit, shenja dhe simptomat e para kur ato i japin, zakonisht është smundja e cila ka avansu dhe është në zhvillim e sipër, dhe në stadiet e hershme ajo din të jetë e maskuar, e qetë, të mos jetë e dhëmshme dhe mos ta pengoj ose ta shqetësoj një organizëm i cili në ato momente mund të mos jetë i vetëdijshëm se për ndryshimin të cilin e ka në trup. Doktor, kemi diagnostifikuar, veç me kemi një paciente me kancer të xhirit, cilat janë hapat e radhës? Nëse ne diagnostifikojmë smundjen dhe kjo diagnostikim do thot analizë histopatologjike e konfirmuar, atëherë duhet ndiqen disa hapa. Hapi i parë është që pas marrjes së biopsisë, pacienti të lajmërohet, ne themi një grup mjekësh, ose spaku të një onkolog, ose radioterapeut dhe një kirurg, i cili merret me trajtimin e smundjeve malinje të xhirit, dhe në të raste duhet të bëhet klasifikimi korrekt i smundjes. A është smundja në stadin 0, stadin e parë, stadin e dytë, stadin e tretë, apo stadin e katërt. Dhe kur ne bëjmë një stadifikim korrekt me metodat të cilat ne i shfrytëzojmë në mjekësi, metodat imazherike dhe laboratorike, atëherë ne vendosim se cila është me mënyra më e mirë dhe qasja më e mirë e trajtimit të kësaj smundje. A duhet të bëjmë një trajtim, ne i themi neoadjuvant, ose trajtim medikamentos nëse smundja është avansuar, ta trajtojmë xhirin para intervenimit kirurgjik, pra ta bëjmë rrudhjen e smundjes ose futjen e smundjes në kontroll, të bëjmë downstaging, pra ta zvogëlojmë smundjen dhe pastaj të bëjmë intervenim kirurgjik. Apo nëse smundja është e kufizuar, është në gjy, nuk është në sqetull, nuk ka ndryshime malinje në aksilla, as suspekte, të cilët duhet i konfirmojmë, qoftë edhe me një sentinel biopsi, apo me ekzaminim radiologjik, atëherë mund bëjmë, do të fillimisht të vendosim që intervenimi kirurgjik të bëhet si fillestar. Edhe intervenimi kirurgjik ka disa parime të cilët kirurgët tanë në përgjithësi kanë fillu më shumë të i zbatojnë, dhe ata vendosin se është më e mirë të heket një pjesë e xhirit, pra smundja bashkë me një pjesë të xhirit, apo është më benefit pruse nëse është smundja multifokale, ka një lokalizim të papërshtatshëm edhe pastaj të heqet krejt xhiri,
Edhe sot do të përdoren edhe për fatin tonë të mirë, në Evropë që një kohë dhe të ne, do të mënyra që me njerë pas intervenimit kirurgjik të bëhet implanti ose vendosja e implanteve në gjirë dhe të formësohet gjiri, në mënyrë që femra të mos andijej dhe të mungesën e gjirit dhe kjo ka efekt edhe psikologjik, por edhe shëndetësor dhe në këtë mënyrë do të bëhet ajo më e mira që është ose forma më e mirë e mjekimit të kësaj smundje me një prognozë më të mirë. Pra të mos bën ndoshta ndonjëherë intervenime të cilat mund të kursehen dhe të bëhet të ruhet ajo pjesë e gjirit, të ruhet shëndeti, të ruhet funksioni normal i pjesëve tjera do të dorës ose pjesës tjetër të gjirit dhe këtë mënyrë do të trajtimi të jetë edhe më i suksesshëm, por gjithmonë duke pas parasysh edhe benefiti i kualitetit të jetës së pacientit me atë sëmundje pastaj të jetë edhe më mirë. Gjithmonë kur flasim për trajtimin, na asocion me kimioterapinë. Besoj se kjo është një trajtim i vështirë si nga ana fizike ashtu edhe psikologjike. Si i ndihmoni ju pacientëve edhe në këtë aspekt? Besoj se është një sfidë e madhe edhe për ju. Po, jo vetëm që bëjmë punën e onkologut, se kem obligative, bëjmë e profesionistit shëndetësor, por një kohë kem një lidhje më emocionale me pacientin gjatë kohës kur ne i trajtojmë këta pacient. Kjo lidhet nga fakti se natyra e smundjes është e tillë, e cila pacientin pastaj e lidh me mjekun të cilin e përcjell edhe në aspektin emocional. Po jo vetëm mjekun, por edhe stafi i përcjellës i cili punon në klinikë të onkologjisë. Gjithmonë është e vërtetë, do thotë mjekët onkologë janë të parë të cilët e japin informacionin se një person ka smundje malinje cila duhet të trajtohet, që duke marrë për bazë do të edukimin shëndetësor dhe informacionin mbi smundjen të ne është akoma e vështirë. Edhe pse kjo ka ndruar për mirë, por nuk është e mjaftueshme, akoma është e vështirë meqense kur merr informatën e parë se ke një smundje të cilën ti duhet ta trajtosh dhe një trajtim i cili nuk zgjat disa orë ose disa ditë, por zgjat me javë të tëra, ndoshta edhe me muaj, edhe me vite, atëherë kjo krijon një stres të veçantë dhe një impakt në vetë psikologjinë e pacientit, për një kohë edhe një sfidë për mjekun i cili duhet të bëjë më të mirën dhe duhet të përpos trajtimit profesional dhe zgjedhjen më të mirë dhe optimale të mjekimit të bëjë edhe motivimin dhe përcjelljen e gjatë gjithë kohës të pacientit të cilën e ka në trajtim, në mënyrë që efekti i mjekimit të jetë sa më i madh dhe suksesi në trajtim të jetë më i madh. Pra është e vërtetë, gjithmonë kur mendohet për kancer, mendohet për trajtim me kimioterapi, por kjo ka ndruar për fat mirë me futje në përdorim të medikamenteve të ndryshme, të cilët, sidomos kur është fjala për kancerin e gjirit, sot me nën klasifikime me metoda të ndryshme gjenetike, ne mund të përdorim barra të cilët edhe kanë pak ndikim në pamjen e jashtme të pacientit, po kanë pa efekt shumë të madh në trajtimin korrekt dhe adekuat të smundjes. Doktor, për të folur për kancerin e gjirit nuk na mjafton as pak të një episodi, një emisioni televiziv, dhe këtë besoj se do e them në çdo emision të pasqyra e shëndetit, sepse për të folur për tema të ndryshme të shëndetit ka aq shumë informacione, aq shumë indikacione, gjëra të cilat duhet që ti dinë të gjithë, por të paktën informacionet bazë besoj se i dham. Dhe tani është koha për të ndjekur, për të lexuar disa pyetje të cilat i kanë bërë të shikuesit tanë në rrjetet tona sociale në rubrikën të cilën ne e quajmë thjesht pyet mjekun. Nëse mundet ju lutem shkurtimisht për shkak të interes të kohës të më përgjigjeni. Nora pyet, a mund të kthehet përsëri kanceri i gjirit pas trajtimit dhe çfarë duhet të bërë për ta parandaluar rikthimin? Po, smundja mund të rikthehet dhe kjo varet prej faktorëve të vetë organizmit dhe faktorëve ose stratifikimit të smundjes dhe llojit të smundjes, në bazë të cilëve ne i nën klasifikojmë këto smundje, janë hormonal pozitive, është hormonal negative, herë pozitive, kështu me radhë, dhe varësisht prej stadit të cilin e ka. Çfarë duhet bëjmë? Duhet bëjmë mjekim korrekt, varësisht prej llojit të smundjes, duhet bëjmë kontrolla ose follow-up dhe check-up në periudha të caktuara kohore dhe interpretim korrekt të rezultateve dhe normalisht një kujdes më të veçantë edhe në gjatë kohës kur ne nuk jemi me mjekim, por edhe kujdes më të veçantë në kuptimin e një jete më të shëndetshme, më të shëndoshme dhe me më pak stres.
Një pyetje që lidhet pikërisht me këtë që sapo e thatë është Liridona pyet, a ndikon ushqimi dhe stili i jetesës në parandalimin e kancerit të gjirit dhe çfarë këshillojnë mjekët për gratë e reja? Po, do të ushqimi dhe stili i jetës kanë një impakt në shfaqjen e sëmundjeve malinje të gjirit, edhe për këtë arsye ne rekomandojmë që një ushqim më kualitativ, në kuptim të më i pasur me fibra, me vitamina, me origjinë bimore, mund të ketë një impakt në zvoglimin e rrezikut për shfaqjen e sëmundjeve malinje. Dhe në njëjtën kohë, stili i jetës ka ndikim të veçantë në sëmundjet malinje në përgjithësi, po të gjirit, në kuptim të aktivitetit fizik, dhe ne rekomandojmë që spaku 2 deri 3 herë në javë të bëhet një aktivitet fizik nga 10 deri 50 minuta, në mënyrë që të zvoglojmë gjithë ato substanca toksike radikale të cilat mund të krijohen në trupin tonë dhe të cilat mund të dëmtojnë qelizat e shëndosha apo mund të ndikojnë në atë kuptim që të zhvillohen qelizat të cilat me kohë mund të shëndojnë, mund të bëjnë mutacione. Blerina pyet, si ndikon trajtimi me kimioterapi në jetën e përditshme të pacientit dhe sa kohë zgjat rikuperimi pas trajtimit? Kimioterapia është një mjekim me substanca kimike të cilët bëjnë shkatrimin e qelizave me malinje, por në jetën kohë dëmtojnë edhe qelizat tona të shëndosha dhe në këtë kuptim pësojnë më shumë të qelizat të cilët dalin shpejt, dhe ato janë qelizat e tona të lëkurës, qelizat e elementeve të gjakut, pra eritrociteve, leukociteve, qelizat e tubit digestiv, pra qelizat cilët ndalen shpesh dhe ato shpejt, ato dëmtohen të parat dhe në këtë kuptim, pra saj manifestohen simptomet ose ndryshimet nga këto pjesë ose nga këto organe të cilët dëmtohen nga kimioterapia, dhe kjo vrehet në pamjen e jashtme të një personi kur kimioterapia disa nga këto, jo të gjithat, bëjnë dëmtimin e folikulit të çimeve dhe bin flokt, pastaj dëmtimin e lëkurës, dëmtimin e sistemi tubit digestiv, epitelit, edhe kështu me radhë këto manifestohen me barkëqitje, me vjellje, por të cilat janë të menaxhueshme dhe të cilat me metodat e mjekimit të cilat ne i kemi në disponim janë minimale ose janë të kontrollueshme dhe nuk ndikojnë shumë në trajtimin e pacientit, dhe pacienti vazhdon pastaj të merr një trajtim korrekt dhe adekuat edhe përkundër faktit që kanë efekte anësore, ilaçe të cilët ne i përdorim për trajtimin e këtyre sëmundjeve. Doktor, ne ju falenderojmë shumë që ishit pjesë e emisionit tonë sot për të folur për këtë temë kaq të gjerë, që ka kaq shumë informacione dhe kaq shumë për të folur, por që shpresoj që kemi përmbledhur në këtë minutazh të paktën ato informacione të bazë të cilat duhet që t'i di çdo grua, por jo vetëm. Ishte, grazie.